Përmëngjes të gjithëve të nderuar shikues, juftoj të na ndiqni në këtë hapësirë informative këtu në News 24. Bllokimi parlamentar në Shqipëri ka lënë në pritje nisma të rëndësishme ligjore. Refuzimi i majorancës ndaj kërkesave të opozitës dhe përçarja e kësaj të fundit kanë bërë që të ngecin reformat kryesore, të cilat kërkojnë konsensus, ska të gjitha palët dhe shpresat për gjetjen e gjuhës së përbashkët janë ende të vogla. Parlamenti i Shqipërisë shpesh ka qenë vend rivaliteti mes palëve politike, por situata e muajve të fundit ka bërë që disa propozime të rëndësishme ligjore për të cilat kërkohet marrëveshje të mos miratohen. Në tre muajt e fundit, deputetët e opozitës kanë protestuar dhe bojkotuar parlamentin, pasi propozimet e tyre për ngritjen e komisioneve hetimore janë rrëzuar nga socialistët. Kërkesa e opozitës bazohet në kushtetutë dhe konsiderohet si një mjet i rëndësishëm që mund kërkojë llogari nga ekzekutivi. Si për të shtuar edhe më shumë konfuzionin, janë ndarë mes tyre dhe deputetët e opozitës nga Partia Demokratike. Janë disa projekt ligje që kërkojnë konsensus nga të dyja palët e që nuk mund të avancojnë më tej për shkak të situatës, përfshirë propozimet për reformën zgjedhore, pagat e anëtarëve të gjykatës kushtetuese, ligjet për reformën në drejtësi dhe zgjedhja e avokatit të popullit. Një nga çështjet më urgjente për të votuar është reforma zgjedhore. Për ta trajtuar atë është ngritur një komision, por opozita përfaqësohet në të nga deputetë të grupit të Bashës. Kundër janë deputetët e opozitës që i përkasin grupit të Berishës. Ka patur disa takime, por asnjë rezultat konkret. Deputetët e Berishës e kanë kundërshtuar punën e komisionit, ndërsa ata të Bashës e kanë kritikuar këtë veprim. Një tjetër çështje e pezull që kërkon miratimin e të gjitha palëve është projekt ligji i Ministrisë së Drejtësisë për pagat e gjyqtarëve të gjykatës kushtetuese. Vetë gjykata kushtetuese ka propozuar që paga të jetë rreth 6.000 euro dhe ajo e kryetarit të gjykatës kushtetuese rreth 7.000 euro. Kur u miratua për herë të parë në vitin 2016, reforma në drejtësi mori një konsensus nga të gjitha palët, ndaj edhe ndryshimet e fundit të propozuara kërkojnë një miratim të tillë. Zgjedhja e avokatit të popullit është një tjetër çështje e pezullt që ka nevojë për konsensus politik. Në praktikën e kaluar parlamentare, avokati i popullit propozoi përgjithsisht nga opozita. Por këtë herë socialistët dhe opozita janë larg një konsensusi, duke shkelur afatin kushtetues për zgjedhjen e kreut të ri të institucionit. Në përkeqësimin e konfliktit mes opozitës dhe qeverisë në parlament ka ndikuar edhe rregulloria e re, që u ndryshua në mes të konfliktit të 14 dhjetorit të vitit të kaluar, kur socialistët votuan që deputetët tani mund të përjashtojnë deri në 60 ditë nëse shkelin rregulloren. Raporti i fundit i progresit i Komisionit Evropian theksoi si një shqetësim të madh faktin se Parlamenti i Shqipërisë ushtron shumë pa kontroll mbi qeverinë e kryeministrit Rama. Komandanti i Gardës së Republikës së Shqipërisë Gramos Saku ka dhënë dorëheqje. Nuk dihen ende arsyet e dorëheqjes së Gramos Sakut, i cili drejtonte prej vitit 2013 institucionin që kujdeset për sigurinë e personaliteteve të larta shtetërore dhe ruajtjen e objekteve të rëndësisë së veçantë. Gramos Sako e ka dorëzuar dorëheqjen më datë dyshkurt tek ministri i Brendshëm Tauland Balla, i cili e ka pranuar. Burime për News 24 bëjnë me dije se javën që vjen pritet edhe propozimi për zëvendësuesin e Sakos në këtë detyrë. Emrat që lakohen si zëvendësues të Sakos janë të shumtë, por kandidati me potencial që mendohet se do të zer vendin e tij është një tjetër ish drejtues i njohur i policisë, Haki Çako. Tretëri mbetën të plagosur me thikë si pasojë një konflikti që patën me bashkëmoshatarët në lagjin Isa Boletini në Vlorë. Dy 18 vjeçar dhe një 20 vjeçar u qëlluan me thikë pas një konflikti për motive të dobta. Ata u transportuan në spitalin e Vlorës, ku ndodhen nën kujdesin e mjekëve, ndërsa pas ngjarjes policia prangosi njërin prej autorëve, një 18 vjeçar, ndërsa vijon puna për arrestimin e autorit tjetër të identifikuar. Gjatë kontrollit në banesën e 18 vjeçarit të arrestuar, policia sekuestroi një pistolet sportive, dy përforcues grushti dhe dy thika. Dy të rinj u arrestuan në Tiranë pasi u gjetën armë zjarri dhe municion luftarak. Gjatë kontrollit në banesën e një prej të ndaluarve u gjet dhe një shumë e madhe valute parash. Forcat e policisë të Tiranës kanë arrestuar dy të rinj pasi u kapën në flagrancë me armë zjarri, pistolete, municion luftarak. Në njoftimin e policisë bëhet e ditur se si rezultati i operacionit nga seksioni i forcës së posaçme operacionale në zbatim të masave të përcaktuara në planin operacional mbarkombëtar sundimi i ligjit, u finalizua operacioni policor i koduar shëtitësi. Si rezultat i këtij operacioni u arrestua në flagrancë shtetësit AK 19 vjeç banues në Shkodër dhe RP 20 vjeç banues në Kamës.
Forcët e policisë të Tiranës kanë sekuestruar në cilësinë e provës materiale dy armëzjarri pistoleta me krahëra dhe municion luftarak. Dëvijim të veprimtarive gjatë kontrollit të banesës së shtetasit RP, shërbimit të policisë, gjetën dhe sekuestruan një armëzjarri pistolet, 82.000 dollar amerikan, 590.000 lek, prangësi ato të policisë, 4 mjetër prerëse, një peshore elektronike dhe dy aparate celulare. Shërbimet e seksionit të forcës së posaçme operacionale të policisë së Tiranës në vijim të punës për parandalimin dhe goditjen e veprimtarisë kriminale në fushën e armbajtjes pa leje, bazuar edhe në informacionet e siguruara në rrugë operative, se në afërsi të Pallatit të Kulturës ndodheshin dy shtetas të armatosur, menjëherë organizuan dhe finalizuan operacionin policor. Në njoftim theksohet se vijon puna për identifikimin e personave të tjerë të implikuar në këtë veprimtari kriminale. Këtë të shtunë zjarre dojgjën plotësish dy banesa në Korçë e Elbasan, dërsa në Gimaj të Shkodrës një tretu dojgjë pjesërish. Në Korçë, si pasoj zjarre të rënë në katin e partë një palati, u shkrumbua shtëpia një të moshuare. 64 vjeçaria pronare e banesës u asfiksua dhe u dërgua në spital për të marrë ndihmë mjekësore, ndërsa u evakuan edhe banorët e palatit. Ndërko në Elbasan, një apartament u përfshi në flak në lagje 11 nëntori duke shkaktuar dëme materiale. Dyshohet se për shkak të një shkëndije në pajisjen elektrike të ngrohjes, sëra zjarr në banesën e një 55 vjeçari, i cili është lënduar lehtë, ndërsa një banesë në fshatin Gimaj të Shkodrës u shkrumbua nga flakët, por fatmirësisht pa pasur lëndim të banorve. Dyshohet se flakët mund të jenë shkaktuar aksidentalisht. Ndryshëm temën e informacioneve, ish kryeministri Berisha në fjalën e përnatshme për mbështetësit poshtë shtëpisë së tij ka deklaruar se edhe socialistët duhet të bashkohen me opozitën në protest pasi sipas tij. Ata panë se si Ahmetaj tha se Rama e kishte kërcënuar. Berisha e cilësoi kreun e qeverisë si një padrino i cili kur kërcënon bashkëpunëtorin e tij kryesor me qytetarët mund të bëjë edhe më shumë. Kjo protestë është thirrje shfrymëzim. Çdo socialist që ndigjoj nga goja e njeriut të dytë më të fuqishëm të partisë tyre, zëvendës kryeministrit, se si Edi Rama në kryesinë e partisë ti do t'i përsëriste eksakt të njëjtën frazë, të njëjtin kërcënim me kokë dhe jetë. Një lloj si Enver Hoxha në byron politike armiqve të ti, ndaj dhe socialistë të ndershëm, e keni mision të ngrihni kundër ti, se Edi Rama nuk është gjë tjetër, veçse një padrino të cilin, i cili, kur kërcënon zëvendësin e ti, shef, ndimësin, bashkëpunëtorin e ti kryesor, imaginoni ju, se çfarë mund të bëjë me ju. Kryetari i Partisë së Lirisë Ilir Meta ka reaguar nga Korça ndaj deklaratave të ish zëvendës kryeministit Arben Ahmetaj. Sipas Metës, është në traditën e Partisë së Dushan Mugoshës dhe Ballkanit të Hapur që armiqtë e brendshëm të shpall duke i damkosur në shërbim të dikujt tjetër. Nga Korça, kryetari i Partisë së Lirisë Ilir Meta ju përgjigj interesit e gazetarëve mbi deklaratat e ish zëvendës kryeministit Arben Ahmetaj. Meta tha se me Ahmetaj nuk ka pasur asnjë raport të veçantë. Është në traditën e partisë të Dushan Mugoshës dhe Ballkanit Hapur që armiqtë e brendshëm gjithmonë t'i shpalli duke i damkosur. Unë s'kam patur asnjë raport të veçantë me këtë zotëri. Raportet me zotin Rama i kam patur shumë më të afërta në të kaluarën. Për qinatorë, Partia Liris apo ish Lësia ka bërë kalzimet që për para, shumë kohë për para zgjedhjeve vitit 2021. Por ato kur nuk morën iniciativa për para zgjedhjeve vitit 2021, sepse nuk i lejon dhe Edi Rama, sepse duheshin blerë zgjedhjet gjithë Shqipërinë me paratë e inqeneratorëve dhe me
Pastaj duheshin bërë koka turku dhe Zotja Meta nuk pranoj me sa duket që këtë ishte një kokë turku për t'i vënë një tapë përfundimtare në çështjes inceneratorëve, prandaj zgjodhi atë rrugë në vlerësimin tim tepër të gabuar që është larguar, por në kushtet e kërcënimit me jetë, kjo është një zgjedhje që e ka bërë ai. I pyetur nëse i friksohet një vendimi të spak ndaj tij, siç ndodhi me Sali Berishën, kryetari i Partisë Lirisë tha se drejtësia me regji është një realitet prej kohësh. Drejtësia me regji është tashmë një realitet prej kohësh dhe është pasi diskutim. Një produkt i Ramaformës. Situata në kampin opozitar Ilir Meta është e vështirë dhe shkaku sipas tij është projekti mirë planifikuar prej kohësh për azgjesimin e pluralizmit politik në Shqipëri. Nuk ka qenë rastësi djegja mandateve nga ana e opozitës në mënyrë që të bënte me 10 ligje me porosi për të kapur drejtësinë, por njëkohësisht dhe për të shmangur llogaridhënien dhe njëkohësisht edhe për të bërë gjithë ato ligje me porosi përse takon gjithë atyre koncesioneve. Ilir Meta komentoi gjithashtu edhe postimin në rrjetet sociale të ministrit Niko Peleshi lidhur me censusin dhe sipas drejtuesit të Partisë Lirisë, shkak për shpopullimin e Korçës është qeverisja Edi Ramës. Kreu i PD-s Lulzim Basha zhvilloi këtë të shtunë një takim me temë rinia dhe inteligjenca artificiale organizuar nga Forumi Rinor i Partisë Demokratike. Duke u ndalur tek situata politike, Basha tha se vendi gjendet në një udhkryq mes një grushti zombish, mumjesh që duan ta mbajnë Shqipërinë peng. Udhkryqi i Shqipërisë është tensioni mes një pakice absolute, mes një grushti, zombish, mumjesh, që duan të mbajnë Shqipërinë peng, çiflik të interesave të tyre. Dhe ku çdo ekuacion, askush nuk i prish më shumë punë se rinia. Ndaj projekti i zbrazjes Shqipërisë nga rinia nuk është aksident, por është një strategji e mirëfillt për konsolidimin e pushtetit politik të mumjeve të tranzicionit, të zombive të autokracisë politike dhe ekonomike shqiptare. Një Shqipëri parini, një Shqipëri me rini kokullur, një Shqipëri me rini të demotivuar, të paarsimuar, të paknaqur, që i ka syt nga largimi si e vetmja zgjidhje, është një Shqipëri që nuk e kërcënon pushtetin e tyre politik dhe ekonomik. Por po sot, si asnjëherë, rinia shqiptare po mblidhet, po organizohet, po ngrezërin dhe sonte nga kjo sall i japim një mesazh të fortë çdo të reje dhe çdo të riu rinisë shqiptare kudo ndodhet, personalisht si kryetari i Partisë Demokratike, po përmes kësaj pranie të mrekullueshme të të rejave dhe të rinjve demokrat edhe më fuqishëm, se kanë në dispozicionin e tyre një platformë të fuqishme për ta çuar përpara betejën për ta bërë Shqipërinë të rinisë, dhe kjo është platforma e Partisë Demokratike. Në një aktivitet organizuar në nderim të adetarit Hasan Tasini, kryetari i PDU-s Shpëtimi Drizi theksoi se formacioni politik që drejton dhe shoqata adetare Çamëria do punojnë gjithnjë për çështjen kombëtare. I Drizi prezantoi edhe logon që do të shoqërojë aktivitetet në kujtim të popullsisë shqiptare Çamë. Kryetari i Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet Shpëtimi Drizi ka prezantuar logon që do të shoqërojë të gjitha aktivitetet në kujtim të 80 vjetorit të masakrës së popullsisë Çame. Në një aktivitet organizuar në nderim të adhetarit Çam Hasan Tasin, drejtuesi i PDU-s tha se fjalët e tij, rendja pas interesit personal ka bjerë atë që të gjithë shqiptarët të bashkohen tek gjuha shqipe dhe ideali kombëtar janë më aktuale se kurrë. Shoqata Çamëria dhe PDU-ja do vazhdojmë me të merren me gjërat vogla si këto, me interesin kombëtar, me gjuhën shqipe, me lartësimin e figurave të tilla identitetit kombëtar, me bërjen e gjithshkave drejt bashkimit kombëtar të gjithë shqiptarëve aty ku i ka vënë Zoti. Me punë të tjera të mëdha le të merren të tjerët. Shpëtimi Drizi u shpreh se ky është një vit i rëndësishëm për komunitetin Çam, pasi mbushën plot 80 vite nga masakrat dhe genocidi mbi shqiptarët e Çamërisë. Ne do të përpiqemi të sillim edhe herë tjetër atë që është që plotëson hartën identitarit kombëtar Çamërinë, e sakrifikuar
disa herë, edhe për shkak besimit fetar, që përdore si armë nga fqinjë tanë, u sakrifikua disa herë që të ngjeri kjo Shqipëri politike që kemi sot. Kemi bërë të kështu në fund të kësaj hapësire informative, për më shumë informacion dhe lajme të fundit, ju ftoj të vizitoni faqen balkanway.com, aty mund të ndiqni dhe News 24 në live stream. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj.